Nacional y personalmente en el Google Process. Daniel Clara Williams, Daniel Clara Stanley, Daniel Mercado Williams, Daniel Përshëndetje ndërmiq, jemi sërish bashkë me basketbollin pas një shëputje rreth 2 javore. Dhe jemi sërish në Pallatin e Sportit Ramaz Amirani të Shkëputurës. Është një derbi, është Kota kundër Goga Basket. Atëherë që rikthehemi në këtë Pallat Sporti pas një shkëputje për arsye që dihet periudhë vështirë e qyteti, por që me ditë si kjo, me ndeshje si kjo, me sport dhe me gjithçka tjetër që do të organizohet në ditët në vijim, do të ndihmojë këtë qytet të kthehet normalitetit. Është kjo sfidë dhe është mirë që është kjo sfidë sepse janë dy skuadra të këtij qytetit. Po fillimisht le të ndjekim ekzekutimin e himnit kombëtar. Ekzekutimin e himnit dhe përpara himnit një minutë heshtje është mbajtur në kujtim të gjithë viktimave që e kanë patjetër e kanë tronditur shumë këtë qytet. Megjithatë ky është një qytet që meriton ditë të bukura, ditë të cilat ne këtu në vitet e fundit kemi qenë prezente, kemi transmetuar dhe kemi përjetuar këto emocione që na i ka dhuruar basketbolli. Me një qytet që e do shumë basketbolin, edhe shumë njerëz që e kanë mbushur Pallatin e Sportit Ramazan Jala për të dy këto skuadra. Janë dy skuadra që kanë mbajtur tonusin e kampionatit në vitet e fundit. Dhe kujtojmë për treshen e gjykimit. Sot do të kemi një treshe sërish me gjyqtar ndërkombëtar, është Ervin Koçi, gjyqtari i parë. Ndërkohë është Erjon Hoxhaj nga Kolegjumi i Vlorës, sërish edhe ai gjyqtar ndërkombëtar dhe Edison Gjoni, i cili është gjyqtar i kategorisë së parë, kandidat pra ai për gjyqtar ndërkombëtar. Ndërkohë që janë dhe dy formacionet e para, kujtojmë Teuta pra ka një mungesë është Gorea, i cili me shumë mundësi do të kthehet në janar të luajë, të aktivizohet për dëmtimin që ka në krah, një frakturë që e psoi në ndeshjen e fundit me Vllazdin, pra rreth mos gabe rreth 4 javë më parë dhe do të jetë i gatshëm në janar. Ndërkohë që ka nisur takimi dhe është topi i parë dhe sulmi i parë për Goga Basket, kujton që kjo është ndeshja e kthimit brenda fazës së parë. Në ndeshjen e parë luajtur në fushën e Gogës, Teuta ka fituar me vetëm një pikë diferencë me përmbysjen atë ndeshje, ka arritur që të fitojë. Dhe nga ajo ndeshje Goga ka ndryshuar pasi janë disa lojtarë të cilët janë larguar, pra si Miranović, Wilson, Williams e të tjerë, dhe janë përforcuar me disa lojtarë të tjerë të cilët janë lojtarë që i shohim për herë të parë si Stojačić, Madret, Ostojić e të tjerë. Ndërkohë që për sa i përket Teutës vazhdon
pra kujtojmë që luan në formacionin e parë sot, në sa duket nuk është zgjedhur Isena Golli. Luan me një formacion. Dhe lojtari që është në vijnë e gjithëve lira është Marvin Jones, edhe i ardhur që në fillim është një lojtar i mirë, i ri në, le të themi, në moshë, po edhe për sa i përket aktivizimit të tij në Europë është një rookie, nëse mund ta quajmë kështu. Por që dhe ai është përshtatur shpejt. Zakonisht lojtarët amerikanë, cilët vijnë rishtas në Europë kanë pak probleme me ambientimin, por që ai duket ka bërë ndeshje të mira dhe është përshtatur shpejt. Shohim ndërkohë. Është Stojačić, ja depërtimi i tij, e bukur ka realizuar. Është një depërtim i tij edhe qëndron pak në ajër. Pret sa të lëvizin mbrojtësin e ajër dhe ai shënon në pas. Ku heq Goga me një pikë 3-4. Kondani, Pelizier, ja dhe gjuhet e ti. Nuk ka arritur shënohen, ndërkohë që McDavid dhe vërton tani për ball Allen. Arrin shënoi dhe ka një avantazh te Uta me 1.5-4. Ka marr tani Marvin Jones, edhe një herë Allen. Luan me Hamatin. Ndërkohë që ka një interceptim sa duket nga Bakić. Bakić pasin Hamati, bukur depërtimi. Bukur depërtimi i Julian Hamatit. I cili ka marrë një Djagojevic, ja dhe gjuajtja, barazohet gjithçka. Është Miris Blagojevic, një gjuajtës mjaft, një njansor, një hill. Dhe ka dhe një Pelizier, pas i poshtë. Duket kemi një faull nga Fano. Duket edhe njërë Kobi do tjetë nga via fundore. 14 sekunda pra kësull është Bakić, pas blokët të McDavid, e ka Tomin, ja dhe gjuetja. Nuk arin që noj Blagoj, vish me Allen, luftojnë aty për Tomin të abet. E një ka Stoja Qic që marë organizimin. Blagojevic, ja dhe përtimi ti. Stoja Qic, edhe njërë dhe përtimi, shojmë. Bukur, është një lojtar elegant, edhe me një kërcëshmëri mjaft mirë, depërtimin e ka të fortë. Dhe ja ku jemi në 2 pikë avantazh për Gokën, por ku ka një faull nga Allen. Duket Bakić do të ketë gjuhet e tjera. Ja dhe jërë, shojë momentin e fallit, duket falli është dhënë për pjesën pas gjuhetjes. Një inerci e sipër, me sa duket Allen dhe Bakić do të ketë 3 gjuhet e tjera. Kur ka shuar të parën. Shkojmë tani dhe gjuhet e dytë të Bakić. Asnjë lojtarët e huaj pra nuk është larguar nga asnjë nga dy skuadrat gjatë këtyre dy javëve e pak, pavarësisht gjithë çfarë ndodhi. Dhe kanë qenë prezent me ekipin e tyre. Kanë stërvitur. Shohim, Thano. Blagojevic. 9-8 u dhejq Goga. Blagojevic. Stojačić. Për që Allen i bën blok. Ja dhe një Stojačić dhe përtimin. Dhe rojë gjyqtari ka parë një pau, një të shtyrë. Kovi duhet njësë, kam shqipë dhe njërë nga vje fundore. Ja dhe një momenti. Tu është përplasja e Pashës. Kështu që falli dhe topi është edhe njërë për Gogën nga vijan sorë me 14 sekonda. Thano Allen do t'a luan 1-1. Ndërkot topi shkon atje në cep të Marvin Jones. Gjuar e të presë sak. Arim Qinoj duke quar dhe një në plus 4 Gogën 12-8. Katën i Pelizier. Qojnë Pasha. Ndërkot Bakić, ja dhe përdimi ti, nuk arrit që noj, ka marrë Stojačić.
Ja, pasin fund e galen. Po di sakt. 14-8, ndërkohë që Miljatović kërkon pushim nga krahu i Teutës. Është një shkëputje kjo e Gogës. Kamerion do të jetë atje me një kritik ndaj skuadrës së tij. Për tek pjesa tjetër e lojtarëve duke thënë që duhet vazhdoni të jeni më agresiv dhe bën një zëvendësim duke futur tani golin. Ka ulur kujtojmë Pashën dhe tani po luan me një formacion 7 lartë të Uta duke luajtur me 3 qendra gati gati. Ka tani Perizia. Jako Shamati si gjuan për dy e shkurtër, vetëm merr kokën abet, por del jashtë. Dhe i takon me sa duket një të Utës me 14 sekonda. Ndërkohë që Thano proteston për protestojnë edhe nga stoli i Gogës për të top që ka dalë jashtë. Stari i Hoxha i bëmë e shenë stoli tjetë një qetë dhe ka falë, dhe ka falë, ka falë si të qoftë fair play mes të dyve, Marvin Jones edhe Perizier, diçka gati gati e papët me qëpër. Ndërkohë që diçka ka Jones tek gjyqtari. Falli është i Jones. Edhe njërë shikojni momentin, pra shikojni se si janë përpjasur parë sa di topin e lojë. Tani topin e ka kisa në gollë. Edhe njërë, Perizier. Ndërkohë Bakit. Ja dhe falli. Këtë dy gjojë dhe gjira tashmë. Nuk është dakord të Marvin Jones, po ngarkohet me personal, është i dyti. Ja dhe shojmë dhe njerë. Falë me së duket ja ka ngarkuar ati, aty ka qenë dhe Allen. Ja kur është Jones duke të reguar trenerit ti, pra që kam qëndruar me kratë ljarë pa e freku. Por, 14 me 9 rezultate, do të kemi dhe një gjojë tjetër. Gjuhet e dytë të sakë të Bakic, 14-10 Goga Uvejq. Stojecic, Blagojevic, të njerë të Këthano. Këthano e gjiri po pret që Dali Jones, ndo shta Jakur Salen. Salen për balë të sena gollë e gjuhen. Të sakë, me të majdën e ti, realizon. Jakur jemi 6 plus tani për Gogën, në këtë transfer. Bakic, Hamati, Jako fute me tabelë, sakt, realizon ullë diferenca të rinë në 4 pikë. Ja, Blagojevic. Kovi sërish të kalen, ndërkohë që Stojacic është lartë, blogu lartë, Stojacic ja këthën dhe njërë Allen, me të majtë në gjuhën, nuk ka rinë shënë, është pak ljarë nga zonë e ti, ndërkohë Hamati, me të majtë, sakt. Mirko shikoni se kush po bëhet gati për hyrën lojë. Është Griffin Reign, që nga javë e parë e kampionatit i dëmtuar dhe duket sot të aktetorit, pra. Griffin Reign, kur ai në ndeshjen e parë, pra, në ndeshjen me Partizanin u dëmtua dhe më pas ka patur një rikuperim të gjatë, por për fatin e tij nuk ka patur nevojë për ndërhyrje kirurgjikale. Dhe sot interesante është sepse luan kundër Gogës, kundër ishte ekipit të tij. Me gjithë Alin Kramit po vazhdon të shënoj. Shohim tani plus 4. Bakic i cili dëvërton blokon nga Alet. Stojacic. Këto për para Thano, ja kënë sëri Stojacic. Atje në cep të Marvin Jones i gjuën për 3. Sak 2-3 fiksha. Marvin Jones. Po me për Sibër aty të kë zona e ti, aty të ka i cepi ti, edhe po shlon. Plus 7 në tonë, mente Goga. McDavid. I kohë pasi. Nuk e merë të Hamati. Edhe të vëtë jashtë. Nuk e konë edhe njërë Gogës. Një periode parë pra që një shkëput e partë të Gogës. Blagojevic. Ja dhe Miljatović pa tjetër shumë i shqetësuar me këtë
mbrojtje skuadrës ti që po merë shumë pik. Allen nuk shënon, nuk shënon. Ndërkohë që nisët Reim, Griffin Reim. Dhe duhet Kashkerur vijen. Kashkerur vijen, Kashkerur vijen ansore. Bakic ku ka patur topin, kështu që është jashtë. I takon dhe njerë Gogës. Pra 2-3 humbje topi rjesh për Teutën, nuk e ndimojnë tani. Dje po këtë gati për të ndrojët, shojmë kush do t'hy. Bakic do të ndrojët. Janë të tre Amerikanët në ndrojët tani për Teutën. Stojecic. Gati njerë kalion nga krajit djadhë, Allen e ka topin aty lartë. Dhe hapa, hapa, momentin që njësët ka shkartuar hapa. Ka një ndryshim tek Mercado. E Gogës, këtim që e njësi kamenatin me 6 qëtarë Amerikanë, 6 qëtarë me njërë. Dhe pak nga pak, 3-4 i ka lërguar. Dhe ka shuar qëtarë që janë më tepër nga pjesa e Balkanit. Shonë dhe një, McDavid. Përveç Minis pra, i tiri i lërgua vetë. Për arsyrë të familjarë, ja dhe gjuajtja e Perizier, nuk e ka skosin dhe jashtë. I takon dhe një Gogës që mban të avantaj të një me 7 pik. Janë 3-4 shumë në rjeshtë dhe utën nuk të shënon. Ndërkoj që sho ende njerës e vazhdojnë të vinë në salë. Ka u dukë ndoshtë në fillim një palas sporti. Do të herë i mbushur plotësisht, por pak nga pak vazhdojnë të vinë. Ndimon shumë qytetin, kjo ndeshje, sporti, gjithçka, ndimon një zakoni shumë. Edhe kjo ndeshje duhet luaj dhe u luajt, me pak edhe insistim nga Federata Shqiptare e Basketbollit, sepse komunitetin, qytetin ndimon një zakoni shumë. Për të harruar, për të ecur për para, është sport, është emocion, është adrenalin. 21-16, është me 5 pikë tani diferenca. Kemi gjojt e gjira, është Allen në vijin e gjojt e gjira. Dhe para sakt, kujtëm që është ndruar Fano tek Goga. Në lojë do tjetë Goran Ostojic. Goran Ostojic kujtëm që është letar i ardhur në mesin e... E pasë e parë, edhe është një qëndër. O, shohen tani Marvin Jones. Me këtë zhytje, me këtë zhytje Marvin Jones. 24-16. Goja u dhejqë, e bugur zhytje e Marvin Jones. Ka tani, McDavid. Gjatë një gjojta Griffin. Në ka një qënoj. Pra, Ostojic është një qëndër 5, edhe një bashkë me Allen e bëjnë një skuadrë më 7 jardë. Gogën, me 2 qëndra. Kadi një Griffin. Një të ka faul të kamapi. Ja dhe ndrimi, Thano duke do të rikëthejt, mëse duke të është Allen që do të ndrojët, ja të shojmë. Jo, është Jones që do të ullet. Duke Allen sigur nuk e pranoj ndrimin. Dhe vazhdojmë tjetë në loj, ndërkohë që është ullu Marvin Jones, edhe e duke të këtë publiku, dha një loj të mirë dhe tani. Kam përshyme nga këto 24 pik, mos ka pojtë rrëth 10-11 pik, duhet jenë të Jones. E 2-3 pikëshe që shnoj. Arin të shnoj gjuhet e në lirë Lucena Goli, parën. Ndëgoj që të uta në fundjavë, ka i tjetër ndeshet vështirë të dyja skuadrën, në fakt.
sepse Goga kujtojmë që pret Partizanin në shtëpi. Edhe është vërtet ndeshje shumë e vështirë. Partizani fitoi pra me Vllaznin, ndërkohë që fitoi edhe me Eagles të shtunën, një diferencë konsiderueshme, rreth 40 pikë. Është në formë, po luan mirë dhe Goga e pret në shtëpi, ndërkohë që Teuta u thonë në Shkodër, Vllaznia e pret Teutën. Vllaznia e cila kujtojmë që vazhdon patjetër dhe me impenjimet në mesjavë, ka luetur pra dje me Ibaro Zhajën në Balkan League. Vetëm një fitore ka arritur Vllaznia me Rahovecin. Në kohë që ka humbur me Akademik Vitex, ka humbur me Pejën, ka humbur me Rozhajën dyherë. Shohen dhe bakë. Zier 26-17 Olhej Goga me 9 pik. Ishtar ka përshëllur, ka një fal aty në dërën pa top. Duket ka një tërheqje nga Thano. Ja da shërëm edhe njërë të përsëritur gjithë momentin. Kjo me se duket është mbajtja, pra shikoni numri 9 të Gogës Thano. Kjo është që farë ka parë gjithëtare dhe është vëshullur fal të dy skuadrë dhe kam pëcuar numër personaleve të dyja në bonus. 1 minutë 12 sekonda, në fakt ka patur shumë falla. Kjo është arsye pse kjo periudhë e parë ka zgjatur disi. Po dhe shumë pikë janë shkuar, 26-19. Shumë tani, Stoja që shtove të kalin. Ja ndërkohë dhe një devim të përka dalë jashtë. Kërë njërë, Stojeqic. Ja ndërkot e Kallen. Kallen. E, fundi dhe një dorë, arim që në 28 pik ka shuar Goga në periode parë, pra mbrojtja e Daudës ka patur vërtet probleme. Shonë dhe Griffin. Griffin, Gjuan. Nuk arim që në, aty se në gollë i luftonë, tabel. Nuk arim. Kërkojnë diçka tifozët e Teutës për të përplasje, me gjithë dhe ka një Blagojevic. Ja dhe depërtimi nuk ka kosh, ka vetëm fal, ka vetëm dy gjëve tjera. Shënë ndrimet, duket është ndrese që aktivizohet tani, Stoja Qish do t'ullet. Është Blagojevic në vire gjithë dhira, ndresa aktivizohet është. Kujtojmë së fundi ndresa ka marrë dhe ftesën nga ekipi kombëtar, pra në një ndeshje që duhet zhvillohej në datën 28 nëntor, kundër kombëtarit, ekipi kombëtar të Kosovës, ndeshje që do zhvillohej në Shkodër, pra për ditën e flamurit, një ndeshje miqësore dhe azhurore, e cila mëtej natyrisht nuk u zhvillua në shkak të ditës së zis ishte dhe ndresa pra e mori këtë ftesë ashtu si disa lojtarë të tjerë të rinj që morën ftesën e kombëtarës nga trajneri Bilali si Koko, Hysa edhe të tjerë pra që le të themi vazhdon ky projekt i kombëtarës me ndryshim të brenda apo ja gjuajë 20-21. Edhe në tërë që rikëthejet, gjyretar shumë i mirë. Dhe tani për aqë. Për tre, nuk e shumë. E ka tani Marvin Jones. Ajle një kërkon topin, ndërko që ja jep, ndërko që pak vënes. Êshtë aty, me të majtë, realizon. Realizon Ajle, shumë në mësirë për të mbrojdur nga qëndrat e Teutës. Ka dhe një Bakic, plus 10 Goga. Hamati. Hamati. Në kohë që gjyqtarë ka parë një fau. To dhe dy gjyqtarë kanë përshëlluar edhe Hoxha edhe Koqi. Jaku është nëse duket pengimi nga në Thanos. Thanos tani ka 3 personale, rezikon është vetëm fillim për periudhës së dytë.
shumë shpejt, por ka dhe një dytyrë shumë të rëndësishme, pra mbron një rëtarët më rezultativ, Jako është Hamati, shino. E, thashe, pak më parë, ka dytyrë vërtet, shumë vështirë. 31-23, duke të Blagojevic do të bëhet gati për të lojë, të shojmë si ndryshon pjesa e mbrojtjes, edhe Goga. Pasin ajer, nuk shkon deri tek Jones. Shumë i shpejt, Hamati. Ja depërtimin. 4 pikë rresh nga Hamati. Arin Çenoj i shpejtën. Oh, ja, dhe në kraun tjetër zhytja vjen pikërisht nga Ostojić. 33-25. Katër shumë Perizier. Ndërkohë që merr pak kraun Griffin, por si nuk do të vlefshëm. Po do të hyj nga via fundore. Ako, Blagojevic në loj, Thano do t'ullet, pa tjetë do t'ullet, sepse ka tre personale. Dhe... Ndoshta, me shumë cilë, do t'jeta i që do t'a mbroj tani Hamati. Po që kërkon Hamati, tek gjyqtari, pra... Thjeshtë loje, pra, ndalon për pak sekonda, është procedurë normale, lojtarët kanë të drejtë a kërkojnë kërë. Edhe një, Hamati, Bakic, Mati futet, kërkoj që ikën topin nga kontroli, shumë i shpejta një Gokës, Stojecic, pasi tek Jones, ja dhe gjojte për tre. Nuk ka shkruar kësa rade, topin nga Bejlë, e Kamara Allen, aty të poshtë, sak. Realizon Allen, shkojnë në plus 10 Goka. Kada shme, Dinger Griffin. Kërkoj që po bet gati dhe McDavid për të njojë. Shkojnë Bakic, del të në kodën nga kraut të topit, ja dhe gjuetja Hamadit, sak, 6 pikët e fundit të utë, se ka shkuar aji, 35-20, ja në kohalen, dhe vazhdo në qënoj. Duket, Goga bëri tentativ për një ndrim, po e këtheu sërish në stol Amir Madred. Sute që ofë 37-29, Zonë paka shumë me të midin formacion, Goga, 2-3. Gogas me 12 sekonda. Shumë Stojecic, topi poshtë. Ja dhe Kvesa, e sak, arin të realizoj, Ostojić. Me njerë duke do të bëj një zëvëndësim. Teuta, oh, ja për 3. Për 3, shenon me David. Po bëtë gati Birqe për t'hyrë në lojë, për të udën. E ka Allen, nërko, shënon. Edhe që është përshuar pak loja, u përplasë aty Allen me McDavid. Por jo me falë, nërko Griffin, kraun tjetër, nuk arin shënoj për tre. Ka marrë tani, Blagojevic. Shtojnë, Stojecic. Edhe një pasi poshtë, Allen, me dhe djathën kësa rralën, në gjerashe, shënon. 23-33, shkojnë në plus 10 një Goga dhe do të ketë duke e një të skuadër me të shojmë, jo, Teuta ka bërë një ndrim, ka ullur rrisën e gollin dhe është bjerë që tani në lojë për Teutën. Kërën ka Griffin, ja dhe skema e sa. Ka shuar Griffin Reign, për kaminatën tonë, është shumë rëndësishme që aji është këtyër. Edhe ta marri formën sa më shpejt, është një lojtar mirë dhe një lojtar simpatik në lojën e ti. Nërko Allen, kraun tjetër, nuk ka shumë, po do të ketë gjyqe dhe tjera. Edhe aji kam përshimë për këthejt në rezikun numër një për mbrojtën e Teutës. Shto top shkon të ka aji. Dhe ja dhe gjuetja, nuk ka shkuar. E ka marrë të një Birqe dhe jep sërish Griffin për tre. Nuk ja dhe, nërko tjetër top i rekuperuar nga Birqe, Bakic. Griffin edhe një për tre, asë kësa e nuk ka shkuar. Mirë po Baki që rimerë sërish 4 shumë në ratës të uta. Problem tabela e Gogës. Perizier hapet të Griffin, i cili pason kësa ratë nuk gjuan vetë. Dhe në fund McDavid 5 herë ka gjuajtur të uta, dhe sa ka shkuar 5 herë. Një problem shumë i madhë për Gogën tabela. E ka lejuar t'i marë 4 topa në tabelë të sulmit. Pra në tabelën e tyre 23-38, diferenca ullet është me 5 pik. Blagojevic, përbal McDavid, gjuan, nuk ka shkuar. E ka marrë tani Griffin.
Ja dhe përtimi, në fund sakt. Sakt, Vakić ka shnuar. Ndërkohë që vazhdon aksioni Gogës me Alen. Hapet dhe njërë Stojačić. Dhe në fund ka faul, ka faul. Shohim nëse do të ketë gjuhë atje. Ka pushim si të qoftë, ka pushim, ne po shumë përfitur fallin. Ndërko që fituar dhe këta vërinë qytëris, edhe me pak në dozizën. Dhe diferenca ka 10 pikë, tani ka shkuar në 3. E thove pra për sulmin e Gogës me 14 sekonda. E ka marrë Stojačić. Kërkohet topi poshtë nga Alen dhe ka faul nga Birçe. Pa e marrë ende topin. Është faul i dytë i Birçes, topi rifutet nga vija anësore, po me 14 sekonda sulmi i Gogës. E ka Alen. Shohim Alen e merr nga vija fundore, aty poshtë. Kostović nuk arrin të shënoj, e ka marrë Griffin. Shohem Griffin vetë, aty poshtë, do të marrë për sipër, ka shumë mbrojtës për balë, ko ka një vjedhje. Vakić, vetë Vakić, e ka vjedhur topin. Ja dhe një momenti, edhe ka shumër shumë thjesht Malazezi. Ndërkohë gjyqtari bën një parlamërim sepse pas i shënohet koshi, pra topi nuk duhet prekur nga sulmuesi. Parlamërim, pra nëse do të ketë një rast tjetër mund të marrë edhe fall teknik. Ala Stojačić, boku lart Stojačić, topi tek Blagojević, sakt realizon për 3. Realizon Blagojević për 3 dhe jep pak krymë Gogës një moment që popson dhe rjesht me 4 pik diferenca 26-22. Vakić, Gjirqe, McDavid, Griffin, pasin dhe McDavid, shumë poshë saj pas dhe pa, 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 antisportiv ma dje, është një humbje topi nga McDavid dhe këtu kjo të reqe është e qëllimshme, konsiderohet e qëllimshme dhe jepet antisportiv. Shpalli dy ditë McDavid do të ketë dy gjuhë dhe dira dhe topi nga vija nësore së ish Goga. Stoja që shpranë bje në gjuhë dhe dira. Ndërko që po bëhen gati dy ndrimet e këtë uta që është Hamati dhe Hysena Golli. Shikojmë dhe gjuajtjen e dytë. Pra, nga vija nësore, sulmi si për Gogën, që i kthehet edhe një herë tek një diferencë me plus 6, 28-42. Ndërkohë se Ragolli do të ndrojë McDavid dhe Hamati do të ndrojë Birçen. Dy ndrimet e dyja në qëndër. Pra, Teuta po bën një rotacion. Sidomos tek qëndrat i ul i aktivizon prap. Ndërkohë që Ale nuk ka pushuar asnjë moment. Ja dhe një Blagojević sakt e çon në plus 8. Plus 8, 50 me 42. Ka një parqaj që ishte pak në parë për Teutën, tani po ndodhë në kraun tjetër për Gogën. Ka Griffin. Shohim Hamati. Bëhet një blok që dali se në gollë dhe ka një mbajtje, thotë gjyqtari. Topi do t'i edhe njërë nga vija fundore, pra me se duke të është Ostojić që ka shkaktuar, ja shikoni edhe njërë momentin është kjo mbajtje, pra me se duke kjo mbajtje që e shohim dhe nga përsëritja. Sulmi me 14 sekonda. Kateni, Sena Golli. Topin të Kamati, gjuan për 2, nuk ka shnuar. Alin e ka marrë të mdabel, niset Stojačić. Stojačić. Kërë që e nëzjerë të Marvin Jones. Marvin Jones pasin jo mirë. Dhe ka një mundësi kundër sulmi. Hamati shkon vetë. E kuraja dhe në fund, arrin të realizoj. E që disën Marvin Jones e nisi aqë mirë ndeshin dhe periode parë.
por periudhën e dytë sikur ka heshtur. Ndërkohë ja dhe Alen, dhe në fund nuk ka kosh, ka vetëm faul. Do të ketë dy gjë të tjera sërish për Alen. Lojtarin që nuk po e ndalin dot, duket. Shohim tani. Jemi në 2 minuta 31 sekonda nga fundi i periudhës dytë. Me 6 pikësh diferenca. Ka një problem Alen tek gjuhët e tjera. Edhe pak në parë, pam, humbi 2. Tani humbi këtë të parë, shohim të dytën. Është gati-gati i vetmi nga të huajt. I vetmi në fakt nga të huajt që është nga skuadra e vjetshme e Gogës, që luan sërish të vit, po me Gogën. Amati. Merë njërë Griffin. Foul. Foul. Në të shojmë që si do të japë gjyqtari, gjuajt ja po. Rivënje. Po, dy gjuajt e gjira. Dy gjuajt e gjira për më tepër, edhe për faktin që Goga tani plotëson 5 personale dhe është në bonus. Kështu 51-44. Griffin. Parën e ka shnuar. Griffin Reim, i cili pallur kampion me Tiranën në kampionatin shqiptar, vjet është pallur me Gogën, kampion e këtë vit me Teutën. Tre skuadra ndryshme për të në kampionatin shqiptar. 51-46, 5 pikë diferenca. Shumë pikë janë shkruar dhe është mirë, është bukur. 2 minuta mbeta nga kjo periudhë. Top tek Marvin Jones, ja dhe gjuhet e tij për 3. Nuk arrin shënoi Blagojevic. Ndërkohë që një top që në atë rëmuaj në fund mbetet tek Stojačić. Në të këtë jashtë, por i takon Gogës me vetëm 1 sekondë në kronometër. Vetëm 1 sekondë. Ja dhe një rasti, tu është momenti, ndërhyrja në fund e Griffin. 1 sekondë duhet gjuajnë me njerë sa po da të marrin topin. Nuk e një që nështë të e qitë njësët Griffin. Pasin të Bakic në fund për dyshima. Shënon Bakic 51-28 me 3 pik diferenca. Dhe ronë kraut jetë Marvin Jones. Në këtë e pikët edhe Marvin Jones. Arin të realizohi, ja ku jemi dhe një në 5 pik diferenca. Fillimi pra pjesa e parë ndeshje shumë e mirë, shumë e bukur. Shikone sa shumë pik janë shnuar. Edhe njërë topit e kë Senagol. Ja dhe njërë Lëvërdimi Griffin që në qënon Arjen mërë përmë nga bel. Stoja që shniset. Ka mundë cikur të shumë një ka e përsi numerike. Nëko që e qënë të Blagojevic. Për tre Blagojevic nuk arim shënoj Senagol. Tom tabel pas për para. Dhe sërish është Bakic. Realizon 53 me 50. Shohim shumë nervoz Lazimi të këta vëllë. Edhe gjyqtari Hoxhaj, nuk di kamerë kuar pushim Lazë gjyqtarisë edhe për të kontroluar që farë ndodhë me pikët, me pikë shënusit, edhe me topën tabelë e tjera asist. Shohim dhe një Blagojevic, 50 sekonda. Pra një numër ka që ma pikës shumë, kujtoj në shkurt, po të këti vidi në finalin e kupës nëse kujtojt kanë qenë po këto dy skuadra, Teuta me Gogën, dhe pjesa parë ka përfunduar kështu 50 me 50. Më pas kupa pra u fitua nga Teuta, gjë që solli në njerë dhe shkarkimin e trenerit Miljatovic. Por ka shumë pik pra janë shnuar në atë ndeshje, po në këtë qip 55-50 momentalisht, Goga u dhejt me 5 pik, 20 sekonda nga periudha dytë, por vetëm 7 sekonda janë për sulmin e Teutës. Ja dhe gjuajtja. Nuk arin që nëjë Perizier, ka marrë Marvin Jones. Nuk o që kërkon Stojačić që të luajnë me kohën, pra lojtarët mos nxitohen. O që dhe përdon vetë. Oh! Ja se në përcira i. Ndërkon kraut jetë Bakic gjuajnë. Nuk ka shumar dhe përfundon. Përfundon koha. Sepse nuk ishte kohë që gjuante. Ndërkohë shojmë regjia nëse inkuadron Miljatovic me Perizier. Si në fjallë për koshin që mori, për koshin që mori, e ka gjatë gjithë.
Qose vazhdon të shënoj kështu, të ndeshje sot do ta mbyllen mbi 40 pikë, mbi 50 pikë ndoshta, 22 pikë pra vetëm në 20 minuta lojë. Megjithatë duhet të kujtoj diçka, ai nuk është ndryruar asnjë moment deri tani. Sidoqoftë, ka dhe 5 forma tabel. Shënues tjetër te Goga është Marvin Jones me 12 pikë, Blagojevic me 9 pikë dhe me 6 pikë është dhe Ostojić. Pjesa tjetër pra dhe Stoja Qiq me 8 pikë, pjesa tjetër me më pak pikë. Ndërkohë që për sa i përket Teutës, është Hamati shënues më mirë me 15 pikë. Dhe të shonë dhe gjithën e Perizier për 3 dhe ja i sëra gollë realizon. Gjithashtu Bakic është me 11 pikë, McDavid me 7, Perizier mëtej me 6, me 9 pikë është Griffin Rim. Kërkoj sëra gollë pra është me 4 pikë. To janë paka shumë pikët, tek tuk pra në një lojtar që ka 2 apo 3 pikë. Si të qofë 57 me 52 tashmë. Gjatë njërë Pauli Stoja Qiq. Pra 57-52 u dhe iq Goga. Po më në ka Perizia. Edhe një Hamati Griffin Rejmi qiri po preti sëra gollin dhe dali nga bloku. Ndërko që ka Hamati për piqet kaloj Blagojevicin. Tintja gjuajtje më pas për dy. Sak Hamati pika e 17 e ti. Edhe njërë, Stoja Qiq. Tek Marvin Jones. Edhe njërë, Allen largësh nga zonë e ti. Dhe për që merë vetë për sipër. Gjithë zonën, nuk e rinë që nojë. Ise Bakic. Ja dhe njërë, Griffin. Hamati, vazhdo. Nuk që nojë, nuk që nga goli. E Kori Jones. Dhe realizonë. Jusen Agolli që shënon të 4 pikë dhe skuadrën në 7-56 u dhejq Goga. Me 6 asis, me do tek të uta, me 5 asis janë Pelizier dhe Griffin nga 5 asis e së cili. Kondër, Jagur Stojacic, Allen, ka fal, do të këtë gjëdhe lira. Ta të gjohëm dhe lazim në stollë, duke i kërkuar të gjithë të ishin të përfqirë në lojë, në atmosferë në lojës. Ja dhe një momenti. Ja dhe një momenti falit, në të gjohet e parë, e sakt, arri 23 pikë të një Allen. 58-56, në rejtë Goga. Ndërko që në shënën të dyja. Edhe një shënë a gollin, dalon loja, se ka një problem tabele elektronike. Ka që të qofë. Dhe shka okej, në shënë a gollin. Edhe e Griffin. Shorën të një Hamati. Bakic. E kërkon Hamati. E ka marë, por topi aty poshtë. Ike nga kontroli. Blagojevic. Ja dhe Stojacic. Nuk arim që noj Ndërko shumë shpejt në kraut edhe që mund Bakic i parin kundër shumë. Sëra goli, Stoja që vjedhë. Edhe një Allen vetë për dy. Nuk ka shnuar. Kraut tjetër tani, kundër shumë. Dhe Perizier në fund, pal. Është top dhe një nga vijansore për një ka gjuatje është një pengim, por problemi është Goga që thanë të një është me 4 personale. Do të kemi një ndrim. Kemi ndrim është për e parë në të lojë sot. Amir Madred aktivizohet pra për e parë shumë në ndeshën sot me ja dhe gjuatja realizohet Perizier. Aktualisht Goga pra Allen dhe Madred. Ja dhe përgjim nga vjallë që në gjodhën e parë, Amir Madred. 6.58. Pasi poshtë, se nga goli. Dhe Renzo. Pa dhe një gjodhë e gjirë. Edhe një gjodhë e gjirë. Duke dhe shkakton Allen.
falli pa Realin si do qoftë, nuk rezikon. Ja dhe pasi Perizier, një asist nga ana e Perizierit, dhe këtu ka ardhur dhe falli Realin. Se edhe në periodë e parë, edhe në periodë e dytë, Goga krijoi një avantaj, 8-9 apo 10 pik, por që si do qoftë, një qirë të ke kuj libri dhe ja ku vjen barazimi. Shojmë, Stojacic. Ma... 26 pik Allen do të ketë edhe një gjuaj të lirë. Ja dhe njerë gjuajtja e Madrid. Dhe në fund është koshi Allen sot në super form. 26 pik dhe tani 27 me këtë dhe ka akoma dhe 16 minuta lojë. Shohim se do të arrijë ai kuotën sot pikëve. Perizier. Perizier, Amati, Amati tiri merë pak kraun e majnë, dalon dhe gjuën për dy, dhe sakt, sakt Amati, pika e 19 dhe ti dhe aji është një ditë mirë, shtu me një piko dhe goka 64-63. Ale, Stojacic, ja dhe gjuën e ti me të abet, pak e sërt, vetë në tomë të abet, gjuën për s'dyti, asë kërra dhe nuk shumë, se në gollë ka marë tomë të abet. Edhe një Griffin. Ndërkohë që ekstra pas për të Kamati, i tiri e nxerë dhe një të Bakic për tre. Një të shkuar, Allen, top në tabel. Tek kjo Blagojevic. Shpet pasit, Marvin Jones. Ndërkohë që ndalon, ka falë nësa duket. Kapra dhe regjia i ngotroj pak më parë forësat e rendit. Pa tjetër që tani janë të pranishëm me qëfar ndodhi rrët dyja më parë. Kam përshme do tjenë në gjdo ndeshë të pranishëm. Shojnë Allen. O, pasi. Shënon Madrid, Allen e ka dhënë asistin. Një streng të momente. Bukur pasi Allen. Zagonisht aji është aji që i merë pasët. Tani e kundërta. Shonë nga njësëna golli. Êshtë bëtuar me faul. Pa shikojnë për sëritin, ragon Allen po dhe stoj. Shonë dy gjojtë dhe njësëna golli. Nuk e shonë të parë. Shonë ndërko gjojtë dhe dytë. Dhe një ka shumë në cikë, gjdo pikë, gjdo gjuhet e lirë. Realizon një nga dy në kërë që kërkon ndrimi se në kërë dhe ka problem duket në dorë. Ka problem me gjisët e dorës, duket është dëmtuar me të shojnë. Dhe bët gati birë që për ty në lojë. Shojnë vjedhjen. Griffin, pasin dhe ka mati, si në shkon veta, mati. Realizon, realizon dhe një 66. Parë ndeshë kjo është sotë. Me kajtë shumë pik. Tani të shpeta për të rikëtyrë në lojë. Allen. Nga dhe gjuajtja, Stojacic. Realizon. Realizon për tre. Kishë minuta që nuk ishe shuar. Mirë po ja tre pikë që ndani edhe qonë në pustë. 69-66. Perizier. Ja dhe gjojnë e për dërë. Nuk arin që nojë, e ka marrë shtoja që Tobi Nabej njësët për para. Pasin të kallin. E shes zonën. Në fund, blokohet. Njësët për para Perizier. Do veta qoj dhe në fund me tabel. Realizon Perizier. 69-68. Ka më cilën rëtë. Një vindu parë, ja dhe gjojnë. O, 2-3 pikësar jeshtë. 2-3 pikësar jeshtë. Stoja që e qojnë 72-68. Edhe një, Griffin. Ja, kao tjetër, nuk qënon për tre. McDavid, me tabel, realizon për dy. Ata që njësa dhe pak më parë, rrëth një vit më parë, ka qenë një ndeshe t'il të Uta Goga. Mosja bëj ka përmënuar me rrëth 7 pik, 10 pik diferent. Deri tani, kjo është vërtet një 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 një
Udhëheq Goga, 3 minuta nga perioda e tretë. Edhe derbet patjetër mes Tiranës dhe Partizanit kanë qenë shumë bukur këtë vit. Ja dhe gjuajtë e dytë Marvin Jones. Realizon, jemi në 3 pik diferent, 73-70, Goga u heq. Birçe, Amati, McDavid, në kohë jave, devërtimi, faul, për Perizier. Minuta 50 sekonde, ose na golli do të futet në loj, Birçe do të ndrohet. Dygjë e tja për Perizier. Ullet Birçe. Dhe po që shënon të parën, ullet i vrenëse në 2 pik, 73-71. U dhe iq Goga. Realizon, realizon Perizier. Katën e stoja që ishtë prame një pik diferenca. 73-72. Madret. Blagojevic. Blagojevic. Po luan një me një, dersa gjem pak apsirë. Marvin Jones, gjua për tre. Nuk ja del. E ka marrë dhe një stoja që ishtë pau, pau. Një tërheqen nga Griffin. Duke të shpërcuar numër personareve nga të dyja krahët, janë të dyja në bonus, kështu që ka gjuhë të lira. Ja dhe një faull. Ja dhe një tërheqje nga pas. Duke rritë që noj të parën, Stojecic. Ndërkoj që shkon dhe kërkon të falur gjithtarit për atë hedhje të topit ashtu. Sido që ofte ka dhe një gjuhet e në dytë të lirë. Dhe realizon e që në plus 2 gogën, 74-72. Rejmë, McDavid, edhe një Perizier. Perizier që kërëton të luaj një me një, ka një lojtar të gjatë për balë dhe kështu bënd, por nuk shënon në fund. E ka dhe një stoja qishë. 2 minuta nga kjo periodë. O, duhet kishte hapën ndoshta. Blagojevic. Dhe faul. Faul. Pak nervozizëm tani nga stori të Utës. Reagojnë sepse më parë duhet kishte hapën me sa duket. Ja, po, po, pa tjetë. Për sëritja jep. Më pas ka ndodhur fauli nga Senagoli. Dhe do të ketë Blagojevic gjuajtet lira. Ndërkohë që gjyqtari kërkon që Milatović të qetësohet, trajneri të Utës i kërkon që qetësohet, i bën një farë paralajmërimi. Të parën e ka shkruar Blagojevic. Shkruar ndari Bakić po bëhet gati për tyrë lojë për Teutën. Realizon pra Blagojevic. Kështu diferenca dhe njerë është në 4 pik, 76-72. Në Senagoli është ullur. Bakić është një lojt, a një do të gjojnë informacion të shkurëtër. Është vetëm McDavid dhe Hamati në lojt për Teutën nga qëndrat. Dhe Senagoli ndrohet sërish. Edhe një Griffin. Perizier. Perizier, bukur fesa, bukur fesa, bukur fesa! Sa elegant Perizier! E ka marrë mbrojtjen. E ka rëlluar si ka dashur e këtë një fund. Edhe një Marvin Jones. Ja dhe i sak. Plus 4, 78, 74.
ja dhe me pak fat Arigoga një top që i përpjaset në shpin Ostojic. Po vjedhja vjen, ja dhe përgjimi Bakic, dhe në fund, realizon, Meg David, farë ndeshe kjo, super, Stojacic. Dhe vërtet që tifozëria e Durrësit e meriton dhe këtë ndeshje, e meriton dhe këtë ndeshje, këtë emocion, këtë adrenalin në pallatin e sportit, plus 2 goga, 78-76. Çfarë ndeshje, çfarë derbi. Edhe kujtoj që rreth 5 javë më parë, kjo ndeshje luajtur në sallën sportive Dhimi Traq Goga ka përfunduar me vetëm 1 pikë diferencë. Pra është shumë e ekuilibruar sfida mes tyre. Që edhe sot nuk besoj se do të ketë një diferencë shumë të madhe. Te tregon vetë loja. Nuk arrin stoja që ishtë një të dytën. Alja Niziri pushoj për pak. Kjo është edhe arsye këtë ullë dhe ishtë në goli. Që natyrisht pushoj dhe i ku pushon Aljen. Në kohë për tre, nuk është shmuar Perizier. Amati, Bakic. Kondën e Griffin, kërkon trapiksin. Legend, legend. Legend, Griffin. Shtadje dhe... Kondën e Stojacic. Në kohë, Madrejt ka faul. Ka faul. Reagon dhe njerë. Krau. Dhe story të hutës, ja momenti, ja rasti, duket ndoshta. Besoj për këtë krah të majtë të ullur të McDavid. Po, si të qoftë është interpretimi gjyqtarit. Vazhdon Milatovic ndërkohë të protestoj dhe ka marrë një parlamentim. 29 sekonda nga periudha e tretë. E humb të parën. Madrid ja të shonë dhe dytëm. Një skuadrë dhe pra që luajtën 5 finale për titullin kampion 10 në maj dhe Goga fitoi 3-2 në fund. Ishin edhe në finale të kupës bashkë për sëmë të plofra që kamëroj 24 sekundë që e t'i lërë pak sekunda godës. Po Goga ka kaluar në zonë, 2-1-2 duket. Shumë dhe një qarkullimi. Bakic, Hamati, Demertov, dhe Shumon. Dhe Shumon, dhe të uta, ka kaluar në avantaj për herë të parë për ndeshje të rinë në përfundim për jodës të tretë. 13 sekunda në vetët. Jadhi një. Në një moment, kur ky rreshtim zonal 2-2 ishte përballë shumë të tyre, Milatovic vuri duar në kohë që të duke sigur skuadra e nuk po e lezon të mbrojtën. Një po Hamati e mori vetë për sivit e vërtimin dhe zhidhe vetë pandoj një skemë të veçantë dhe qërë tani në plus 2 të autën 82-80. Për herë të parë të autë e kalon avantaj pas 30 minutash loj. Stojacic për barazimin nuk e ka mbyllet periode 3-82-80 e uta u dhejsh. Tuta dramatike me dy skuadrave. Pre këtyre viteve të fundi, pre këtyre dy skuadrave që ka thënë. Shumë, shumë e luftuar, shumë. Hamati tani. Ja, depërtimi. Nuk ka shumë Perizier, Alen ka marrë po këta vetë. Shumë tani, Stojacic. Gogullart i Alen që stoje që të kalur nga majta. E ka Alen në fund gjuar. Dhe ka shumë. Ka shumë Alen që në fakt da i kishtë minuta që nuk ka shumë dhe në mos nga boj duhet jetë 29 pik të një Alen. E David, Griffin. Ja ndërkohë të përdimin ndërkohë në mati gjuar. Dhe nuk prekoshi me David. Por ka prekur jashtë, moment që ka patur. Stojacic. Topi të kalen. Ka dublim dhe Ali me ndonë pasoj. E ka Marvin Jones. Pasi Bukur. Bukur e ka lezuar. Oh, nuk ka shumuar. Bja goje.
Gjithë ka vjedhje. Edhe një herë Marvin Jones vet nuk shëron. Deri zgjer me Tom Dabe. Amati. Shikoj tani është Griffin. Ja, Griffin që i merë pak rëshket. Arin pasoj. Dhe ka një godit e ka pas Amati. Shikojmë. Edhe është dëmtuar me sa duket. Edhe Allen ka diçka, me gjithë ngrihet. Por në kraun tjetër Amati ka marrë një goditje nga pas gjatë rrëzimit. Shpresoj në asnjë dhe bimë mos ketë probleme. Pra shikoni, ky është rasti, ka rëshkitur Griffin, ka dashur pasoj tek Amati. Dhe ja, ja. E kamë që Amati ka rrezikuar dëmtimin e gjumë atë rënje të Allenit, por fatin e tij nuk ka asgjë. Edhe nuk e jep veten. Amati vjen parë dhe ndeshje tjera, edhe në dëmtim ka luajtur. Shkon Perizier. Jago është ka topin, shkon vetë, pasin McDavid. Nuk shënon. Realizon Bakic. Ja u kalon Marvin Jones. Ja, dhe në shikoni momentin sepse ishte në mbrojtësin, McDavid largohet. Tu e largon topin nga dorë, e rimer sërish, bie në tokë edhe në pas gjuan, pra nuk është i vlefshëm koshi. Në ka Perizier, ndalon gjuan, nuk ka shku. Nisë stoja qik, i shpetës, stoja qik, faul për gjitar. Stoja qik, ndoshta jo organizatori një field, por ja ka marrë sot për si për këtë rol dhe nuk për e bën keq për irë së vërtetës. Ka shumë asiste, ka një loj shumë fluide, pason shumë për shokën në qëndër edhe me përsipër edhe këto kundërshtime si pak më parë. Blagojevic nuk shëno, Tano ka martonë nga bejt 2-3 pikse i shënoj stoja qitë në periode 3 nërko ja dhe përton në fund, gjyhtarë sot është shikojnë vendimin po konsultojnë me njërë tjetën dy gjyhtarët që është Është fall dy gjëra të tjera sepse u pretendua edhe për hapa. Pretendua edhe për hapa, por është fall që departimi që do të ketë dy gjëra të tjera tani. Stojačić. Strahinja Stojačić. Nuk e shkon të parën. Teuta është me 2 pikë avantazh 84 82 7 minuta 40 sekonda nga fundi. Arin të realizoj një dhe ullet në një pik diferent. Shohen tani, Hamati, McDavid. Shohen McDavid. Në fund duket ka një shtyr, ka një shtyr nga Goran Ostojić. Dhe ja një gjatë shëqërimit nësa duket. Duke do të kemi një ndrim tani, do të rikthehet një madhre në lojë. Ulet Ostojić. Gavia fundore i takon Teutës me 14 sekonda. Ka marr Bakic. Pasi tek McDavid. Hyn nga gavia fundore. Jagojevic ka shkëtuar. Është faulli i dytë i Jagojevic. Ja dhe njërë. Dy gjuhet e gjira ndërko. Miratovic e shfrizon momentin për t'i folur të tive dhe me tabel. Dhe i vizioton në diqka. Ndërko edhe në kraun tjetër që kamera në sfond e i kuadronë është edhe lazimi që i këtë Jones. Shënon McDavid parën, jenë në plus 2. Për të rrëtë, pra të rrëtë përveç asaj humbje në javën e parë të kampionatit me Partizanin në Durrës, në të sallë, nuk ka pësuar më humbje.
Stojetić. Ja duke gjuajtje. E ka marrë Mik. Shumë ndërko, Perizier, Mac David. Kalon nga Kroj Majt. Ndërko që ndalon. Arin Qenoj. 88-83. Ka frenuar Goga së Qenojit, pak e çuditshme. Qenoj 57 pikë në 20 minutët e para. Ndërko Blagojevic për 3. Sak, sak, i ftohtë, i qetë. 88-86, 2 pikë diferenca. Edhe njërë, Mekdej, Dragos Bakic. E këtë edhe njërë. Hamadi, duan një me një, ja dhe mërkimi. Oh, shpa dhe bëmë Hamadi sot. Kalon nga Kau i Majt, qënon, e qënë plus 4. E këtë gjuajt e tjera. Ja dhe një momenti. Sak të parën 90-87. Pasha bëhet gati për një lojë tek Teuta. Të dytë nuk e ka shnuar. Dhe faul. Faul Stojačić. Faul Stojačić reagon pak për rastin e fjalë. Ja ku është. Do është edhe pavull në por pengimi është. Për këtë besoj i gjyqtari. E ka për shumë dyre. Ka ndërko dhe njërë Griffin. Bakic, McDavid. McDavid i cili në fund, Gjuan. Dhe shumë. Gota nuk ka marrë më pushim që nga fillim për së tret. Po në plus 5 në fëllë mendë të uta. Ja dhe dëvërtimi dhe ka shuar Marvin Jones. 92. 88 shumon rezultati. Ka më pushim e gjëllit, ndoshtë 89 më zgaboj. Në gjëllë ja dhe interceptim, Stojačić, vet Stojačić, por, e që dishtë se si e unë vet kontrolin e topit, në fund me sa duket ka një preke nga vet vetarët e Teutës, ta shikojmë nga përsëritja gjithë aksionin, ja momenti kër i ka ikur nga kontroli, por këtu është pjesë interpretimit, do të shumë dhe njëtë përsëritë më pas, ku ka falën sunë, ku ka falën sunë, ka u dha jashtë sepse lojtari ishte jashtë dhe topi e preko atë kur ishte jashtë, kjo ishte arsye pse u dha Gogës. Më pas u dha fal në sunj gjatë kryesës së topit në lojë. Ndërkohë është 92-89. Rezultat, ja dhe një moment, shikoni momentin. Pra, topi ka rënë në parket dhe në trupin e lojtarit të Udës. Lojtari ka të drejtë, ka shumë të drejtë. Sepse ka prekur lojtari kur ka qenë jashtë dhe prekja fundit e topit në fush brenda ka qenë pra e lojtarit të Gogës, por jashtë ka prekur lojtarin e Teutës. Sidoqoftë, për tre Griffin. Shikojmë tani, Mark. Ja të vërtimi ti. Në fund për dy, sak, fluturon Marvin Jones. Arizona ja ulë 4 pikë, 4 minuta loj, 95-91. Griffin, ja të vërtimi. Nuk ka shnuar. Ka interesi, ka një interesi. Ka një të reqe. Është gjyqtari i ri, Edison Jones aty poshtë e ka parë. Ja, shikoni dhe një përsëritje, regjia po në jetë, sepse gjithmonë ka protesta, ka interpretime. Ja, është i McDavid, është falë, është. Edhe njërë, Stojačić. Stojačić, putët. Ndërkohë që ndalon trembimin. Ja dhe gjuajtja e Thanos, jo e sa, Hamadi me topin të bejt. Shikojnë tani. Griffin. Ndalo dhe një për tre. Griffin. Griffin është kyre. Gjithë të rrishë është kyre. 2-3 pikë shë arjesh, Griffin e rrejnë.
19 sekonda vetë nga fundi. Po të ordhokitje dhe entuziat. Edhe tani në momentet më decisive, 2-3 pikë që arjesht e ngarkuar pak, fizikisht i lodhur, se të patë shumë minuta këtë fizik, pjesë e pak, dhe tani madje nuk është fare në loj, është ndruar 3 minuta 20 sekonda. Perizier. Perizier, gjuadja. Oh, që e qo në 191. Edhe një Stojacic. Duhen 3 piksha. Da i e me për sipër. Po nuk është sakt. Nuk është sakt Stojacic. Da loj loja. Falla në disportiv. Qfar po ndodhë kështu? Do të kemi dy gjëre lira dhe topin nga via në shore. Qënon Pasha, qënë dhe dhëtëm, edhe i vjetë atinzua në këskuadrë, në bogën. E dyta, jo e sak, topi nga vjen soj, i takon, te udës, 3 minuta. Ja dhe gjuaj dhe Perizier. Në qenon për 3, me David e kanë tjerë jash, i takon të gogës. E katën e Djagojevic. Djagojevic. Stojacic. Djagojevic, kudet, vet, nalon, bukur, pasin. Por në fund e kanë interceptuar. Ka faul. Thanos nuk i duhe kë faul, se që është i pesti. Nuk i duhe kë faul, Thanos. Në loj, ves ke lagu të një për Gogën. Nuk i duhe, se që kështë zotruar, topin të abejnë Hamati. Thanos ka këtë eksperiencë për ta ditur që ky fall nuk duhej shkaktuar. Se të është i pesti për të të mbyllë ndeshjen. 2 minuta 56 sekonda. Ja dhe gjuaj dhe dyta Hamadit. Ja, realizon duke në gollin e lojë. Tjetër faull, kohë dhe bisë nga vijansore. Jo, do të këtë gjithë dhe gjira, është pjocuar numër personaleve. Në duhet tre pisha Gogës. Dhe nga gjuhet si që ka, ka Bljagojevic, ka dhe Stojacic. Edhe Jones, po që ka marrë kërsi për shumë pak në pjesë të dytë. Pra, gjuajt e nga jashtë zonë, gjuajt e për 3 pikë. Si do qopë, 103 me 93. Sa shumë pikë janë shumër sot. Perizier. E dhe për tonë, shumë dhe. Shumë dhe, mdoj dhe nuk ragon. 105 me 93. Kovit e Veselago për 3. Gjojsa, niset Perizier. Nuk zitonaj, duhet juaj me kohën. Edhe pse ka përsi numerike nuk gjithon, nuk duhet djegi kohën. Poshtë, pasi. Ja dhe Griffin. Nuk qënon. Nisa Jones. Shohen Jones, të tiri dhe përton për 2. Sak, realizon dhe një. Perizier. Ndërko që pason, një sena gole dhe një Perizier. 2 minuta nga fundi. 105-95. Shohen tani Griffin. Griffin i cili po kërkon një kut pasoj dhe sa Hamati i gjuan. Poshë që vjefshëm. Në sekundën e fundit ajo gjuan dje. Janë në kope Zeljaku për 3. Shënon. 8. Shparë në deshe kjo sotë. Është absolutisht më e mira këtë sezoni. E katën e Perizier. Pasi poshtë. Ndërkohë që ka një problem Hamati. Ka dalë jashtë bilë, stilizuar që ka një problem Hamati.
Ndërkohë që ka faulë në Senagogit. Shikojmë një rëtar të dalë në fërës personale, ndërkohë që këtu kundodhemi pra si për shtarisë, gjyqtarisë, edhe mund shikojmë edhe forcat e rendit që janë këtu pranë, gjithmonë përqind sa më pranë gjyqtarëve në përfundimin e ndeshjes. Atë edhe për gjithë që ka ndodhi dy javë më parë, në Senagolli nuk e shënon parë, 107.98, 1 minutë e 2 sekonda mbetën. Pra, nuk arrin të shënoi Senagolli asnjë nga të dyja dhe Blagojevic ka topin. I duhen 3 pisha, çojnë pasin tek Stojačić, por nuk gjuan. Dhe për to, faul, faul. Faul. Mirë po Stojačić nuk merr përsipër për 3, që i duhen tani 50 sekonda, sepse 9 pik mund të arrijen edhe për 50 sekonda. Kërkon pushim ndërkohë Lazini për ekipin e Gogës. E shënon 107.99, pra 50 sekonda është një kohë gjatë nëse administrohet mirë, dhe dyta është sakt, pra 107 me 100, jemi 7 pikë diferencë. Gjithçka është e arritshme me pak kujdes. McDavid pasin Pasha, Mati Pasha, edhe njërë lartë tek Perizier. Në kojtë e uda e vënon sa të mundet, bën mirë e luan mirë me kohën, Pasha, shënon. Shënon Pasha dhe e qonë plus në. Dhe ko për 3, Stojačić, nuk shënon. Në tabel, McDavid, Pasha, 22 sekonda, faul, faul. Stojačić i ka shkakuar faulën, me njëri ka kërkuar të falur, është përshem. Me një është ngritur dhe gjë e parë që ka bërë, i ka kërkuar të falur dhe i ka dhënë dorën Pashës në një derbi në kaq atmosferë mes lojtarëve të zjarrë dhe të ashpër. Patjetër tregon shumë qetësi, shumë sportivitet, shumë fair play Stojačić, jep dorën. Ndeshja është ndeshje gard, po në fundit sporti edhe fair play duhet të jenë. Do rrecim bashkë njëra tjetër, shohën 110 me 100, 17 sekonda të fundit. Mirko e ka Griffin, 10 sekonda, Pasha 7 sekonda, e mban Griffin, nuk sulmon, 111 me 100, edhe kjo është fair play, për të kujton të ndeshje, për balë Gogës, me emocionet në dhe,